Irani ka pranuar për herë të parë se po furnizon me dronë Rusin duke përshkallëzuar mëtej luftimet në Ukrainë. Ministri jashtëm iranian Hossein Amir Abdollahian thekson me gjitha të se dronët i janë dhuruar Moskës para se të niste lufta e Rusis në Ukrainë në fund të muajt shkurt. Me këta dronë iranian, Rusia ka bombarduar për disa javë qytetet ukrainase. Ditë më parë, zyrtarët iranian kanë hedhur poshtë armatosjen e Rusis për luftën në Ukrainë. Don se e ka pranuar dërgesën në Rusi, ministri iranian ka thënë të shtunën se vendi i tij nuk është në dieni për përdorimin e dronëve të tij në luftë me Ukrainën. Don se e ka pranuar dërgesën në Rusi, ministri iranian ka thënë të shtunën se vendi i tij nuk është në dieni për përdorimin e dronëve të tij në luftën në Ukrainë. Sipas tij, Irani është i përkushtuar për ndaljen e konfliktit. Shtetet e Bashkuara dhe aleatët perëndimori kanë kërkuar sekretarit të përgjithshëm të Kombeve të Bashkuara, Antonio Guterres, që të hetojë nëse Rusia ka përdorur dron iranian për të sulmuar civilët në Ukrainë.